Pra ti po thut, nëse miremi për shembull është partneri i ri, 2-3 muaj të parë mes mi tregu që kena kredi. As me pyet, as mos më pyet. E çka nëse tregon vet? Nëse tregon. Për shembull, unë me moj ku kundon me burrin që janë këllëm. Aha. Kemi dalë vesh me pikate, si shokë, ma dhe, hajt ka pak, familja, dëshira, e ardhënja, që që zon me pas, a për kalu më kërë ka ti, në gjemë edhe s'ki nevoj se vesh të në krya, ja, që më fillem edhe s'ke dhe kërë ma. A t'ka interesu ty aso kohë, kur ti ke kalu në për këtë rukëtem, në për këtë proces? Jo, kur i martë une, 3 vjetë kalu me me grujë këm pasë, dhe nuk këm pasë kërë, biseda asë njerë, asën, asaj. Për të kaluaran? Sot jem 29 vjetë martes, pa asë një ekses dhe... Nësë në pyta kine kredia, Borja. Pse? O të që është si me më konë interes, që që në të dhemë së ndokën regu me pyta tjesë. Pra ti po thut, nëse miremi për shembull është partneri i ri, 2-3 muaj të parë mes mi tregu që kena kredi. As me pyet, as mos më pyet. E çka nëse tregon vet? Nëse tregon. Ai kore po bëj. Saktë, faleminderit për telefonatën.